Një ditë pas incidentit në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Tiranës, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, së bashku edhe me Tedi Blushin, akuzuan Erjon Veliajn se kishte përgatitur një skenar dhune kundër opozitës. Sipas Ilir Metës, konflikti fizik mes Tedi Blushit dhe këshilltarit socialist Halit Valteri ndodhi me porositë të Erjon Veliajt. Për më tepër, Meta akuzoi Veliajn se kishte futur personat armatosur në sallën e mbledhjeve të Këshillit Bashkiak. Heqin mediat, gazetarët nga Këshilli Bashkiak dhe fusin bodyguard, njerëz të armatosur, pse? Për të trëmbur Tedi Blushin. Po trëmbet Tedi Blushi? Sigurisht që ata i kanë trëmbur ca, edhe i kanë korruptuar ca. Dhe është planifikuar për fat keq që në atë seancë të kishte gjak derdhje. Dhe këtë e them me bindje të plotë sipas burimeve shumë të sigurta policore, cilat më kanë informuar që në seancë dje kryetari i bashkisë ka qenë i veshur me antiplumb dhe që në brenda në sallë, dhe kjo ka qenë arsyeja pse unë kërkova të merrja fjalën, kanë qenë persona të armatosur dhe civil. Por për ngjarjen e një dite më parë, Meta ka bërë përgjegjës edhe drejtuesin e SPAK-ut Altin Dumani, i cili sipas kryetarit të Partisë së Lirisë nuk po vepron për të zbardhur çështjen e inceneratorit të Tiranës, si dhe hetimet ndaj kryebashkiakut Veliaj. Ti themi Dumdumanit. Nuk po të themi për asgjë tjetër. Edhe analfabet ishe ti, që ose do kishe një gram dinjitet, prokurori e shqiptari. Erjon Velia duhet ishte në burg edhe vetëm për këtë shkres. Meta akuzoi kreun e SPAK se po amniston aferat korruptive të qeverisë Rama dhe mazhorancës socialiste. Je një zar i këtij regjimi që do mbahet mend si regjimi Dumdumanëve dhe Megonigalëve. Një ditë më parë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Tiranës, Tedi Blushi u konfliktua me këshilltarin socialist Halit Valteri. Për shkak të këtij incidenti, mbledhja u ndërpre, ndërkohë që Halit Valteri paditi për dhunë sekretarin e përgjithshëm të partisë, Tedi Blushi.